Gur mbi gur, Mitrovica përbët prap me mur. Që nga viti 2011, mbi urën e lumit Tibër u vendosë një barikadë cila ndaloj qarkullimin nga jugu i Mitrovicës për në veri për mes kësaj ure. Kjo barikadë pas disa viteve ndëroj formën për jo dhe qëlimin, pas largimit e saj në po atë vend u ndërtua i ashtu quajturi Parku i Paqës, i cili po ashtu pamundson të kalimin nga jugu në veri dhe anasjeltas. Pas marrëveshjes së Brukselit për rivitalizimin e urës së Ibrit, Parku i Paqës u largua, mirë po pas pak kohësh, serbët e Veriut ndërtuan një mur, ndërtimi i cilit sipas tyre ishte bërë në bazë të marrëveshjes për rivitalizim. Mirë po, udhëhecit shtetëror vazhdimisht e kundërshtuan ndërtimin e këtij muri duke cilësuar atë si jo legjitim. Ky mur u rrëzua dje, mirë po, çka pas rrëzimit të tij? I pari vendit, Hashim Thaçi vazhdon të deklaroj se Kosova është e pandashme dhe mës do të ketë barikada dhe mure, por vetëm ura që na bashkojnë. Dërsa ndryshe nga Thaçi, kryetari Mitrovicës së Veriut Goran Rakić ka paralajmëruar se të martën më 7 shkurt do të fillojë ndërtimi i një strukture betoni mbështetëse dhe të fortë në lartësi prej 70 cm dhe gjerësi prej 120 cm. Lidhur me këtë situatë, njohës të çështjeve politike thonë se gjithë kjo është vetëm një lojë politike si e palës së Kosovës, ashtu edhe asaj të Serbisë. Sipas gazetarit dhe publicistit Halil Matoshi, qeveria e Kosovës duhet t'i thotë të vërtetën qytetarëve të saj, nëse ndërtimi i këtyre mureve po bëhet në bazë të ndonjë marrëveshjeje. Këto janë lojra politike për përdorim të brendshëm nga të dyja palët. Serbia me instrumentin e saj Lista Serbskan po bë presion mbi Prishtinën dhe BE-n që të përshpejtohet themelimi i bashkësisë së komunave serbe në Kosovë, ndërsa Prishtina po e neglizhon. Nëse në pjesën veriore të Mitrovicës sërish ngritet ndonjë mur ilegal, prokuroria e shtetit duhet të shpallë flet arrest për kryetarin e komunës së Mitrovicës në veri zotri Rakić. Nëse çfarëdo strukture si muri është pjesë e ndonjë marrëveshje mes Prishtinës e Beogradit, atëherë qeveria e Kosovës dhe presidenti Thaçi duhet t'ia thotë të vërtetën publikut. Që të mos ndodhin përplasje të brendshme si pasojë e konfuzionit që po mbjellin politikanët e papërgjithshëm, deklaron Matoshi për Gazeta e Re. Ndërsa analisti politik Nejmedin Spahiu fillimisht marrëveshjen për rivitalizimin e urës mbi lumin Ibër e sheh si gabim fatal. Sipas tij, qeveria e Kosovës është dashur të veprojë njësoj si qeveria e Serbisë me lapidarin e UÇPMB-s. Ndërtimi i murit të ri është vendosur nga Komisioni Asambleja e Komunës së Mitrovicës si pjesë e marrëveshjes mes qeverisë Kosovës dhe kryetarit komunës veriore Goran Rakić. Kjo gjë është një budallaki kulmore qeverisë së Kosovës që mundohet një gabim ta përmirësojë duke bërë edhe një gabim tjetër më të madh. Së pari, vetë marrëveshja për vitalizimin e urës ishte një gabim fatal, ka qenë një marrëveshje dëmshme dhe aspak në interes të Kosovës, sepse nëse qeveria e Kosovës nuk ka pas fuqi ta heq barikadën ashtu siç duhet, e ka pas rastin me pa qyshe ka hequr lapidarin e UÇPMB-s në Preshev, qeveria e Serbisë. Nëse s'ka pas forcë të bëj siç e ka hequr qeveria e Serbisë në Preshev, atëherë është dashur me lënë të paktën barikadën deri kur një qeveri e ardhshme të ketë fuqi që ta heq atë dhe jo ta legjitimojë me ngushtimin e murit, ta legjitimoj mos ndërtimin e xhamis, ta legjitimoj mbylljen e rrugës nacionale me marrëveshje ndërkombëtare është shprehur Spahiu. Ai ka shtuar se qeveria nuk është dashur të bëjë marrëveshje tjera të cilat po ashtu legjitimojnë një mur tjetër edhe më të madh. Ai ka përmendur edhe dallimin mes ndërtimit të këtyre mureve. Dallimi tani është aty në shkrimi edhe i ambasadorit amerikan, i përfaqësuesit të Bashkimit Evropian e të tjerë, plus janë votat e gjithë asambleisë të komunës veriore, përfshi edhe votat e shqiptarëve aty. Kjo është një idiotizëm kulmor, nuk ka ku të shkojë më idiotizëm se sa çfarë ka ndodhur. Sipas tij, me një qeveri të tillë Kosova nuk do të mund të ketë progres. Kurse njohësi çështjeve politike Imer Mushkola i ka thënë gazetës së Re se Serbia do të vazhdojë ta pengoj Kosovën. Ata që e konsiderojnë Mitrovicën një dhe pandar bëjnë vetë marketing politik. Mitrovica është ndarë në dy komuna dhe kështu do të vazhdojë të jetë. Çështja e murit është përdorur për poem politik të dyja palëve, sidomos nga presidenti Thaçi. Serbia do të vazhdojë ta pengoj Kosovën në çdo formë dhe për këtë shkak. Pala kosovare duhet të ndërrojë çasjen në bisedimet në Bruksel, ka thënë Mushkolaj. Ndryshe muri që ishte i ndërtuar në veri të Mitrovicës ishte afërsisht 180 cm i lartë dhe 20 metra i gjatë, ndërsa ai që pritet të ndërtohet do të jetë i lartë rreth 70 cm dhe me gjerësi rreth 120 cm.